është zhënuar dita e shkollës të shkollën fillore Abdulla Krashtica në fshatin Miratac. Me rastin e festës së shkollës, nxënësit e kësaj shkolle përgatitën një program kulturo-artistik me këngë valle. Të pranishëm në sallë ishin prindër, arsimtar, drejtorë të shkollave, të cilët erdhën për t'u bashkangjitur festës së kësaj shkolle. Para të pranishme, fjallën e mori drejtori i shkollës Gafur Hyseni, i cili përshëndeti të pranishmet, foli pak për historikun e shkollës, gjithashtu dhe bëri urimin e tij për ditën e shkollës. Për
për parimin të ngritjen e vendjesur komptare dhe zhvillimin e njohërive bazike, gjithësisht përgatitjen e nëzënzve për jetë. Andaj, nga kontributi i lejnë i mësim dhënzve të këti tempo dhe të diturisë, dukshëm dolen në fa shumë intelektual me gradat të ndryshme shkencore e profesionistë të qëmuar që i kanë shërbyer edhe sot i shërbej popullit gjithë andaj trujeve shqiptare. Ky institucion, jo vetëm që ka rolin e edukimit dhe arsimimit të rinjve, po ka për obligim dhe qëllim të arritjeve të rezultateve sa më të mira, si që ka të shmuar edhe në të kaluarën e afërt me rastin e vlerësimit ekstern dhe pranimin e shpërblimit më të lartë republikan për arsim. Nëndaj, jemi të në angazhimit dhe kujdesin maksimal të mësim dhënësga dhe nëzëzve, që synimi tyre është arritja e nivelit sa më të lartë të arritjeve në procesin mësimor dhe edukativ. Një që e tillë është nxitësi dhe motivusi kryesor në angazhimin tim profesional si menaxhues i shkollës në bashkëveprim me mësimdhënësit dhe nxënësit e këtij institucioni, i cili është parimi i vetëm dhe qëllimi i fundit se një popull që çmon vlerën e mësuesit dhe diturisë, ai nuk pëson humbje kurrë. Vlera e mësuesit dhe vesha e qëllimit të diturisë është flori, është faktori, është zhvillim, është përparim. Mësuesi duhet të jetë originaliteti një populli, andaj është edhe duhet të quhet arsimi, mësuesi, të quhet dituria, se i vetëm i faktor që mund të mbajë gjatë një popull është arsimi. E së bashku me të edhe rëmja e numrit të nxënësve dukshëm, e kjo është një çështje e cila kërkon zgjidhje, sepse në të ardhmen e të afërt do të jetë humbje e pakthyer në rrjedhat të ndërtimit të popullit të fshatit tonë. Këtë rastin, që t'i falenderoj ato që ndihmuan në mënyra të ndryshme shkollën dhe nxënësit e saj, që janë Azemine Shaqiri, Bashkëvendas se Ionja me punë në Zvicër, ndihmoi me 400 euro që paguajti për 22 nxënës ushqimin deri në fund të vitit shkollor. Falenderoj vërgjimtarët nga Austria që dhuruan shkollës sonë 2455 euro për një investime në shkollë. Po ashtu, Riad Shabani, punëtor në Zvicër, dy komplete rekuizita sportive për moshën e ciklit të ulët dhe për moshën e ciklit të lartë nga 15 komplete. Falenderoj edhe bashkëvendasin tonë punëtor në Zvicër, i cili ndihmoi me 1000 franka zviceroni për veshëbathje të nxënësve dhe ushqim për nxënës deri në fund të vitit shkollor, numri i diku sy rreth 20 nxënësve. Kurse rrumbulloi 51.450 dinarë dhe 177 euro për shërimin e një nxënësi të shkollës tonë që pat nevojë të shërohet në Maqedoni. Kryetari i kryetarit të komunës këtu e falenderoi për një investim prej 540.000 dinarë në ndrimin e gjybit të ujësjellësit nga rezervori deri te fshata kryesore e shkollës. E falenderoj kryetarin me kabinetin e tij. Për shënimin e kësaj dite solene janë angazhuar shumë mësimdhënës e nxënës, e nga se është përgatitur ekspozita figurative nga profesori Zia Hamidi, punimet e grupit letrar nga profesor Zim Bajraktari dhe një program modest me këngë dhe valle nga arsimtari i muzikës Sali Rustemi dhe shumë të tjerë që përgatitën domethënës këtë program manifestim me rastin e ditës së shkollës. I falenderoj dhe jam mirënjohës në bashkëpunim edhe me korin dhe nxënësit tjerë që do të marrin pjesë në program. Prej falënderimit ndaj jush për prezencën tuaj në këtë ditë festive për ne, ju falenderoj.
dhe kam nderin që jeni prezent sot së bashku me ne në këtë ditë manifestime të shkollës unë. Ju falënderoj. Me gjenë se, të mos me marë fjallet edhe një herë, kemi përgatit disa mirënjohje për nxënësit të cilët kanë marë pjesë në dora komunale të cilët kanë zënë vendet merituarën, kështu që t'ja shpërdajmë mirënjohje që mos bëgojmë me mirënjohje në vazhdim. Shtoj nxënësit se i të satiku klasa e 6, me lëndën e fizikës u kualifikuar në vendin e parë. Vite më parë kemi filluar edhe me sportin e zgjedhur në lot, duke falënderuar që dha leje kryetari i komunës, nxënësit tonë të cilët në të kaluarën s'kemi pa kishin kur në komunën Preshevës, andaj shkolla jonë është kualifikuar çdo herë në vendin e parë prej momentit kur ka filluar sporti i zgjedhur në lot. Andaj shkolla jonë në lot kualifikohet në vendet e para, Leonora Rexhepi klasa 8 vendin e parë. Nadina për momentin të ndërët në Zvicër, vajza e Orqës, në edhe në një një. Edhe Jusuf Recepi, klasa e 8, vendi 2, kategorinë e mështë.
një përfasi gjatë historisë shkollës tonë, për herë të parë një talent i futbollit kërkohet nga klubet e ndryshme të moshës fëmijëve, dhe ky është Labinok Jashari, i cili për momentin gjendet në Belgji. Thank you.
Por si valja e detit, por si zogës për të detit, vje pita shkollës, pjot për zemë, zë në situatë të tjërë, po për gatisim, për pita në shkollës, një valet të janisim, me këng valet në zëtëcime, bushur pjot zema me gëzime, pjot gëzime e lukturi, festa e bukur në zemë të tani. Falenderojmë nxënësit për këtë poezi të bukur. Tani para jush do paraqitet nxënësia Qendresa Shaboni, e cila do mendoj këngën Pse jemi dorë, kurse nxënësia klasën 6 Elona Isamu do të paraqes para jush një vallë popullore me instrumente, shoqëruar nga mësuesit, kurse nxënësia Anita Limani do mendoj këngën Mora Fjalë. Përpara se të dalim nxënësit për pjesën muzikore, ftoj me skenë drejtorin e shkollës fillore, Hajri Plashën Rahumanov, për shëndetër për të fi prezent, një herë në emrin të personal të urgencis të shkollës, në dhe rastin të përdoj e ditën e shkollës, në shkëndisht patronojën e jurës. Urimet i përcelin nga 125 punëtor të shkollës sotë, gjitha shkollë urimet, u përcelin e në zëndëve të duaj zëmësit të shkollës tonë, në nëmër për një e 250 zëmës. Në vërtet në citi është prezent në një mesë si ju këtu kemi organizuar, i gjitha tjera, në tërko kur dhe gjoj, për rezultatet e arritur nga kjo shkollë, edhe për tepër e dhije, vetër, krenuar dhe dhije një përbushur, dhe në sva shkollë, kemi bojnë nga parandot për bashkëpërin të studjeshe. Edhe njerë zëtë një dritëtë, ju uroj për kontributin që kemë një për shkollën e juaj, rezultatet e juaj, një edhe atje keneve, shpresoj, se të cilloj rezultatet të përpacion të shkollën e juaj, edhe në tukje, edhe në gjitha tjerë ju, në emër të cënës, me bashkëpunim me aktivit profesional të artë e figurativ, të lejqo të arështani bashkëpqeni e të dhejnë e zëndin arriti, jemi janë për tjesës të afoj juve një shkërat e tjesës. Një lësë në gjithë të të janë të njështë. Thank you.
vazhdojmë me nxënësen Linda Qerimi, e cila do mendoj këngën Mosojësia ime, kurse nxënësja Qendreza Shabani do recitoj poezinë Buzëqeshja për gjakun. A ka forë duraj ote të fshikë të ljotë?
Gjithë këtu, i
Këna e dorë në fakulteta. E qarë, e qarë. Unë do atë ati se si keni baruar fakultetet pa kryer shkollën fillore. Po, më pa, se do fillon në punë në mitingje. Dhe, s'kishim atëherë as bukë, as bore, as punë. Kështu, një ditë në mitingje, dhe e va 4 fitore, dhe do gjatë 2 kosha plirash. Kështu, ata të partizë më në sëtë mirë. Kështë, hajtë vazhde kështu për një 6 mujë, kur një ditë të thirë një deputet. Më thot, a e ke marru shkollën e mesme? I dhash jove, as fillore se kam qërgur. Ta s'ka gale, futu direkt një fakultet, kryu fakultetin dhe të përsohesh më njerë në ministri. E kryu a fakultetin, u përsohesh në ministri dhe tani u e mësuse. Punoj të hajdara në ministri, jam unë dhe ministri. Në hajdara të kemi fa, u e mësuse. Përshop. Në PESEM e vazhdojme një valla populore të ka ditur nga fësënsit e kjansës të të. Pas përfundimit të programit, në fund ushtrua një koktejl rasti për nder të kësaj feste.